Në fakt mua do të pëlqen të ai manteli vishnjë për ta zbuluar një vepër, po pse jo në të ardhmen mund ta bëjmë. Vepra e parë që kemi përzgjedhur për ju është një vepër e autorit Teodor Dalta, Todi, siç njihet Todi Dalta e vitit 1925, është gati 100 vjeçare si punë. Mund të themi që është pikturë antikuar e një teknike të veçantë, vaj në mëndafsh, për masat 56 dhe 88 cm, çmimi 3500 euro. Një koment të parë i lidhur me tekstilin Gens, sa për ta nisur dhe më pas do të kalojmë te një skede shkurtër autorit. Po, spari në do të shikuesi do të ketë parasysh diçka, që kjo është një pikturë që nuk është bërë në telajo. Pra, në mëndafsh. Nuk ka pasur atë luksin e mbërthimit të materialit mbi një sipërfaqe të tendosur ku ai pastaj fillon vizaton dhe hedh gjithë vizatimin e tij, por mëndafshi nuk ta toleron këtë, sepse në momentin që ti fillon të tërheq, fillon deformohet dhe pastaj të prishet edhe vizatimi. Mos harrojmë këtë. Dhe kjo është një sfidë akoma e madhe për autorin. Dhe çka ka bërë? E ka marrë, e ka shtruar dhe ka ndërtuar një pikturë totalisht dekorative, po të shohim e ka rrethuar anash me elementët floreal, të cilët natyrisht që koha i ka bërë që ngjyrat paksa të veniten duke u errët, pasi është një pikturë rreth 100 vjeçare dhe kur arrin 100 vjeçarin edhe verdha fillon humbet atë shkëlqimin, më saktë atë vezullimin e saj dhe që krijon ato rezonancat me jeshilet apo me të kuqet, por megjithatë po ta shohim ne i lexojmë të gjithë siluetin që ai ka dashur ta ndërtojë me një skrupulozitet të jashtëzakonshëm. Po ta shohësh mënyra se si ai i ka pikturuar anët apo edhe elementët floreal që dalin jashtë asaj këtij siluete të ndërtuar, janë të bëra me shumë dashuri, me shumë kujdes, madje edhe po të shohim edhe firmën që ai ka hedhur. Mu në qëndër është tipike që firmën e ka vendosur mu në qëndër. Pra, nuk e shpara shef në shumë vepra, po kjo aje ka këtuar firmën një farë mënyre dhe si mjetë dekorativ, mënyre si e ka vendosur edhe atë fjongën. Por, po të kalujem tani direkt tek vepra brënda. Po të shofim veprën, direkt brënda në një farë mënyre në kujton veprën e Monet, që është Silla e Mëngjesit. Mënyra se si është kompozuar, pra, kemi 4 figura. Natyrisht, tek Monet kemi 3 meshkuj, ndërkohë që këtu në këtë rast ai e ka mbajtur një farë mënyrë të kujton edhe ato piktura që i dedikohen mitologjisë greke. E figurat janë vizatuar me shumë kujdes, pra kemi elementet e nuditetit, të cila nuk është karakteristike për pikturën shqiptare, dhe këtu ai ka tentuar diçka përtej asaj karakteristike. Mos harrojmë që është një piktor i cili ka punuar ikonat, ikonograf shumë i mirë. Dhe kjo një farë mënyre është një farë mënyre thyerje e tabus. Po të shohim njëkohësisht dhe mënyra se si ai ka punuar me sfondin, ose atë që quajmë në planin 2 dhe planin 3, i ka totalisht të unifikuara, pra funksionon si një vepër e tërë, ka një harmoni dhe një unitet, jo vetëm koloristik, po edhe një unitet si plan. Pra ai nxjerr në plan të parë 4 figurat, ndërkohë që sfondi është totalisht unifikuar, ndërkohë që ka futur dhe disa nga elementët, siç është harpa, vegla muzikore, e cila tingëllon shumë mirë në dorën e personazhit kryesor, që është duke bërë atë gjumin e drekës, jo të mëngjesit, siç thamë në rastin e Monet, lulet, çdo gjë është e punuar me një dashuri të jashtëzakonshme dhe kjo është dhe vlera kryesore e veprës. Është bërë me shumë dashuri dhe ai i cili i përqaset kësaj vepre, nuk është se po blen thjesht një Teodor Dalta. Jo, po blen një vepër historike. Ai po blen një kontekst historik unik, pasi mos harrojmë që është një nga piktorët e parë post-pamarsisë. Po ble edhe një antikuar, përveç se një piktur. Atëherë, ky është një motiv nga periudha e romantizmit të shekullit të 18. Sa i përket Todi Daltës, ai është një piktor ikonograf neobizantin, ka lindur më 9 nëntor vitit 1875 në Voskopoj, dhe është ndarë nga jeta në vitin 62 në qytetin e Korçës. 1962, pra, ishte po viti kur sigurimi i sekuestroi një pjesë të madhe të veprave të tij me karakter fetar, por edhe laik, le të themi rreth 200 vepra të tilla.
Shumica e këtyre veprave sot janë nëpër muzeume, në galeri private, por edhe në ato shtetërore. Në vitin 1939 ka qenë pjesë e pikturimit të mitropolisë Korçës, po ashtu ka pikturuar shumë kisha në Greqi, nëpër fshatrat e Korçës, po ashtu. Nga ana tjetër atëherë ekzistonte edhe një traditë shumë e bukur që këta piktorë thëriteshin në shtëpitë edhe në familjet korçare dhe pikturonin murale. Dallta ka qenë një ndër ta. Kontributi i piktorit nuk u kufizua edhe në artin ikonografik, por sigurisht ai vazhdoi edhe me të tjera motive dhe subjekte nga jeta e përditshme, si buj kuluron tokën, në liçenin e Pogradecit, pejsazh shatareskë, fëmijë duke luajtur e të tjerë. Në këtë rast, më pëlqen shumë krahasimi që i bëre me stilin e mëngjesit të Mones, edhe le të themi që ajo ishte qërshia ambitorë. Nuk do të doja që të bëja krasim, thjesht për të kryuar, do më thënë, një loj reference, pasi mënyra e kompozimit, për mënyra për qasjes kompozicionale, jo se a i ka sfiduar, Monet, t'jemi të sigur tuk, ma dja i nuk e ka parat vepër, sepse dhe botimet nuk kanë qenë kaq aksesueshme si janë sot, por mos harrojmë që është një autor i cili ka qenë shumë skrupuloz, duke qenë dhe formimi i tij drejt artit ikonografik e bënte që ishte shumë skrupuloz në atë ndërtonte. Po mos harrojmë Skënderbeun. Po çove Skënderbeun ka qenë është një nga portretet e Skënderbeut, cilët kur kemi qenë student në Tritan, sidomos kur kemi qenë lice, e shihnim me mani mënyrën se si ai kishte operuar që tek mjekra, tek profili i heroit ton kombëtar, mënyra, eleganca dhe ka një elegancë në siluetim. Dhe kjo është pika e tij më e fortë. Siluetimin ai dita bëj. Dhe po çojmë këtu përsëri ai punon me siluetin dhe te kjo vepër. Ai punon me siluetin me shumë kujdes dhe e studion siluetin. Dikujt mund të duket paksa naive si përqasje. Jo, nuk është e tillë, nuk është naive, pasi mos harrojmë kontekstin në cilin ai ka zhvilluar këtë vepër. Domthon, jemi në Korçën e periudhës post-pavarësisë apo është themeluar shteti shqiptar dhe vetë edhe kërkesa e tregut në atë kohë ka qenë për një lloj pikture që tishte sa më dekorative dhe mënyra se si ai e ka ofruar, natyrisht që përkon jo thjesht me shijet, po të jep edhe një, si ta them, pjesë të asaj subkulturës që ekzistonte në Korçën e atërshme. Jo vetëm në Korçë, por në gjithë tregun shqiptar. Për ta mbyllur gjendën, atëherë pëlhura e pikturuar është një lloj veçantë tekstili artistik, është një është le të themi një teknikë që ne sjellim për herë të parë në program. Një koment të fundit për ta përmbyllur, koha televizive ka ecur. Siç e thash, është sfidë veçantë që të pikturosh në një material të patendosur. Dhe ky natyrisht, siç e thash, mundafshin momentin që e tendos, fillon momentin që ti e heq nga telajo, ajo deformohet. Pasi vetë fibrat, mënyra e thurjes fibrave, ti fillon e tendos, fillon humbasin siluetimin. Dhe ai ka pikturuar pa e tendosur. Dhe kjo është një sfidë në vete, dhe ta shohësh mënyra ai si ka operuar, si e ka ruajtur të gjithë siluetimin, nuk është aq e thjeshtë sa mund të mendohet. Është një vepër shumë sfiduese për çdo autor. 3500 euro është çmimi fillestar që ne nxjerrim në këtë javë të Ankan, veprën e parë të prezantuar për episodin ton të 5, Todi Dallta, pikërisht me këtë pikturë antikuar e vitit 1925. Do të kalojmë tek vepra e radhës. Unë do doja të shtoja diçka më vete, mos harrojmë që në këtë rast kjo është një vepër e instaluar, pasi është vendosur në një kornizë e cila e bën veprën të jetë akoma më evidente dhe është me të gjitha pra në 360 gradë e kemi të plot vetëm thjesht për t'u varur. Është një vepër e cila përveç se ofron vlerët e saj artistike, historike, mos harrojmë që është edhe vlerët e saj dekorative për çfarë do lloj ambienti i cili i përshtatet, po them, mund të funksionojë edhe një ambient minimalist dhe një klasik. Modern, po se edhe një qoftë edhe klasik i cili është pjesë e gjuhës saj. Por mënyra se si ofrohet kjo bën që të fle në mënyrë organike në çfarë do lloj ambienti ku mund të ofrohet. Dhe mos harrojmë edhe faktin që Dallta është shumë i rrallë. Nuk gjendet në treg ose ka një mungesë të theksuar të punëve të tij, kështu që kjo është një mundësi për ta patur. Këtë gjë e kam thënë që emisionin e parë dhe nuk do lodhem së përsërituri. Vlera e një vepre është kur është malli i rrallë dhe malli i rrallë është gjëja më e vlefshme që mund të gjetë në treg dhe më saktë, dhe investimi më i duhur që duhet bëj çdo kush.